Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka ekzekutuar urdhrin e pezullimit nga detyrat të drejtorit të IT-s të Policisë së Shtetit Ervin Muça. Prokuroria e Tiranës siguroi në gjykat masën e sigurisë së arrestit në shtëpi dhe atë të pezullimit nga detyra për drejtorin e lartë të policisë, që po hetohet për ndërhyrje të palishme në sistemin Teams. Sipas hetimeve, rezultoi se drejtori i IT-s ka hyrë në bazën e të dhënave të Policisë së Shtetit, që ndodhet në drejtorinë e teknologjisë dhe informacionit e rruga Amin e Peza. Për vjedhjen e këtyre të dhënave, është ngritur edhe një komision hetimor parlamentar i kërkuar nga opozita. Kryetari i komisionit, Ervin Saljani, në një reagim në rrjetet sociale, tha se arrestimi i drejtorit të IT-s në Policinë e Shtetit, dëshmitar i parë i listuar në planin paraprak të hetimeve të komisionit hetimor, është rezultat i parë i punës së komisionit hetimor për të dhënat e Teams. Saljani nënvizoi se arrestimi i vonuar nuk e shmang dot përballjen e Ervin Muçës dhe çdo shkelës si tjetër për të përballur me drejtsinë, por edhe me dëshminë në komision për një akt që cënon në thelb sigurinë kombëtare.